Ivanov nuk është i gatshëm për të dhënë mandatin për të formuar një qeveri social-demokratit Zoran Zaev, pasi të zgjidhet presidenti i ri i kuvendit. Me kërcënimet e tij ai dhe partia e mbajti vendin në një lojë shahu. Diplomatët e shumë të Evropian po kërkoj një zidje për blokimi në Majqedoni, por Partia Nacional Konservatore vëmëro dë pëmëne e mendimin e shërbetorit të sa Ivanov, po e qëndronë në pushtet në kundështim me regulat demokratike dhe vlerat të evropiane, por mishtë autoritarë në Ungari dhe Poloni po vazhdojnë të japin bështetje për regjimin në Shkup, shkruan në një analistë të sa ekspertje një ura austriake Balkanit Adelheid Volv. Ivanov nuk është i gatshëm për të dhënë mandatin për të formuar një qeveri të socialdemokratit të Zoran Zaev, pasi të zgjidhet presidenti i ri i kuvendit. Me kërcënimet e tij ai dhe partia e mbajti vendin në një lojë shahu. Shumë kanë frikën nga ka një konflikt i dhunshëm dhe tensione etnike, duke përdorur propagandën e vëmëros. Nga nga tjetër gazeta Gjermane Der Spiegel ka shkruar se në bashkimin evropian po flitet për ngrirjen e logarive të disa politikanëve, ndërsa kancelaria Gjermane Angela Merkel ka paralemruar kreune vëmëros Nikola Gruevskin që të ndërpres blokadën. Doj shevele shkruan se publikisht nuk është folur për sankcione, por për një hap të til pritet të vendoset për shkak të shqetsimit dhe frustracionit në institucione, për shkak të ngërqit politik, thuet në burimet e der shpigel. Si pas der shpigel, mund të kejtë dy format të sankcioneve kundër Macedonis, të cilat janë, ndalimi u dhëtimeve dhe blokimi logarive të disa politikanëve të Macedonis.